50 infermierë të rinj bashkojnë stafit mjekësor të spitalit COVID-2-shef që ndroqin në luftën kundër COVID-19. Numri stafit mjekësor është shtuar pasi po bëhen përgatitjet edhe për periudhën Vjeshtë-Dimër. Përshëndetje të gjithëve. Sot e keni ditën e parë të punës këtu në spitalin COVID-2, po që jam e bindur që me trajnimin që do të ketë paraprak për ju, do të mundet shumë shpejt që të kap një ritmin e punës që bëhet në spitalin Shefqet Ndroqi. Është një punë gjigande e mjekëve, infermierëve të këtij spitali dhe që janë duke trajtuar në fakt raste të rënda të pacientëve të cilët vuajnë nga COVID-19 nëpërmjet urgjencës kombëtare numrit 127, rastet e përditshme vijnë dhe transferohen në këtë spital. Kemi raste të cilat janë konfirmuara pozitive dhe që janë të shtruara, ashtu si kurse kemi dhe raste të cilat janë të dyshuara të mundshme dhe që janë edhe ata duke u trajtuar për simptomat e COVID-19. Puna në këtë spital është jashtëzakonshme, edhe ju tashmë do t'i shtoheni armatës së mjekëve të spitalit Shefqet Ndroqi për të ndihmuar, për të lehtësuar punën dhe sigurisht për t'i shërbyer të gjithë atyre pacientëve të cilët janë shtruar në këtë spital.